Nëse, një auditor, një klas, hynë mësuesi dhe fillon në komunikimin me nxënësit. Pra do të gjoni mësuesin, do të bëjt ta pyetje mësuesi, do më përgjigjeni në korë. A? Mësuesi ju pyet juve, çfar na je pula neve? Vez, shumë bukur, çfar na je deri neve? Salam! Po, qeshi mësuesi këtu, po gomari, çfar na je? Heshti kursala, detyra! Që si jem të sonë? Ka një më shpaj shqipësin e shqit, zotë i fani shqit. A një rëmë ta? Shëthete? Po të regoja shokve dhe shokjeve të klasës. Shëthe? Shokve dhe shokjeve të klasës, po të regoja. Se i zopin e gëmorë këtu? Jo, thash që qëfar jep gomari dhe gjithë ta bërtitën dhe tyra. Jere! Po. Hajtë pajthije, hajtë pajthije, hajtë si... Qatë bëshë? Hajtë pajthije! Mua të më pajthësh? Hajtë si këto, hajtë si këto, hajtë. Qatë bëj? Hajtë si këto. Hajtë se do fatë e deshër. Pa të ishë më modhja si e student... A, se në seve apruveta të të ti, në seve apruveta të në seve mes. Qa e në këto? Aproveta. Aproveta. Bikerna, alkolna, acidna, shiduen për laboratorin. O, profesor, për paske hapur laborator, atëre i lutem të dashur miq, këte e tutje analizat e urinës të laborator. O, drish, a njerën, jashtë të laboratorin, për laborator për kimiken, për kimikun, po, si jam të dhonë kimitësh, jam mësus në pizicion. Qa e mësus në pizicion? Në pizicionit të... Do më dhe në shtri është barka ose dhe jepë mësim? Ja, shta, ja. Si? Mësus pizicion, pishë e mëllë, pishë e mëllë. Ina më baldush na? Jo. Në shkollë më baldush, ina, ina. Ina. Ina, pa. Njeli mësuse me barë më baldush? Jo. Njeli aja, njeli. Pa të zoti mësuse di ma asu në astia, di burri e saj. O, astia së burri vetë, ata di mësusi. Të shi, jenë me barëja, aja shka me pëjlë, ujtë dhe e venin. Aaaa, jenë mësus në dispozicion. Po, shështë, shështë të thashtë. Kur vjena jo, shko me pëjlë ti. O, unë nuk shkoj me pëjlë, unë shkoj me pëjlë të këshim mësus të rinë, si nuk e more të ashti. A, qonë mësus e... Po, për të shi jem të i kapë, në nika një jem të i kapë. Jem të i kapë këtë kimiken, biologiken, fiziken, pa kam kish me ata inglishtë një hodri, si shpoj ti. Apo se nuk e fletë anglishtemi fjallë, nuk mërë veshë. Ko të thotë i sistimi fëllë anglishteri? Ty pra? Muë! Ma më katon të më gjymë sa anglisht fëllë një dhishë. A më gjemë u si e fëllë anglishtë? E fletë s'ke lë gjyërë farë. Unë, ma mi mërë veshë, ku fëllë anglishtë se ku fëllë shqipë. Ashtu është? Po! Ashtu është? Kupton, kupton kështu fjallë... Kupton, anglishtu? E. Nishëj. Mote a. Fit. Si thonë bukës? Englisht, ha? Englisht. Buk, ha? E. A, bet. Qa? Bet, bet. Bet i thënjë. Bret? Po. Bret? Bet pit. Bret pit. Ja, ja, shë në natura, bet, veti bet, veti bet, veti bet. Po, po makinës. E që të thëmë shoshi. Ke hypur, ke hypur. Ka hepë shoshi bëmë. Jam shoshi. Pa jashtë, se më këtu të vetë në traktore, më zitoj kam hepë. A që ke këshu mjeshtër në anglishte. Pa traktore të i thëmë Bilarus. A këtë e shë. Që zdi si të tjetë. A tu ku kam hepë, ata di me thonit e. Po, mirë, mirë. Po, me këto mësuesit e tjera, ke regulluar... Pa, kam regullu pa këtë dreshi pra, nuk do mu martu këtë dreshi. Kjo e anglishtes? Kjo e anglishtes. Po, si të bëjmë për të... Po, nuk do mu martu pra, shikut matohet, njën me barë të dhe i venin. Shit kap nërmë në pjohet. Po, s'ka asë një zgjidhje? Ja, kam e nuj zgjidhje u. Si? A, kam të lonë vetë me barë. Shëf se gjithë. Po, shumë bukur. Po, O, mashkëll? Mashkëll. Au. E. Dresnili. A? Dresnili.
E po bazë. Si di për apo për shemën thon, ha. Bazë zgjel. Si tash ka vetëm mësuesi kimi, se pa ne gomas, unë bishkoj kimin bokor. Ashtu ë? E bishkoj me fizik kimin. Po shkëlqyer fare. Ja po se thoshin që ti je mësues anjorant. Unë anjorant, unë. Unë anjorante. Shë nuk shë kam unë mësues me pe. Ajë me mësuesi jam, shqip, drejt. Ashtu. Të ulem unë? Jo, s'ke të ulti se e ke pasu reakcionet kimike ti? Reakcionet kimike, po. Shë janë reakcionet? Për shumull, ja të pjesë unë. Për shumull se ti tha reakcionet kimike, unë të pjesë një lënd kimike, po të them unë. Për shumull, fjalla. Uj, si bëhet uj? Uj, a po, kina dy loj uj nërë. Kina uj të hol, uj të trash. Këta lojnë ujnësh. Ujnësh, sa mirë, që një... Kina në reakcionet. Reakcionet kimike... Po si, për një gjo, për shemë, bashkojnë dy gjona, si një gjo si e tërë. Për shumëll, bje fjalla gomari. Ja, reakcion kimik të shimësosi, o visi. Vici? Po, si... Bashkimin zatit me Lopes në jetë visin. E nësi kjo e reakcion kimik. Shkërqyë. Ko se të shi, shka ure ato se ka për të citu mësosi pizin. Ma e shikta? Ku të ulem? Ato, ulu me, thë tje, ulu me. Po është zënë... Nuk o ka zjo, ullum prejnë ato, ullum e nej prejnë, zonë qitë. Në prejnë, sulem të rikë shu aty të ka... Ullum ato të kisi të rikë tu. Ato ullum, ato ullum. Si të shi kretë klasë e kap të shumë kom. Kretë klasë e kap të shumë kom. Gjithë kom, shonim kom. Në qojmë i kam... Shonim kom se... Asho, gjithë kom. Asho, gjithë kom. Qojmë i kam... Të shi, kusho budal të rim kom. E budali, mrav gjote, budali, ri! O, budal, përsi e nejtëm komi? O, ngrita në këmë zotin mësus, si mos të lija ty vetëm. O, anjërënd, anjërënd! Anjërënd, që anjërënd, që? Qa? Shqip, sëjnëm të thotë, e këti si do të rici të pizin të shqip, shqa o kimia. Zjoni pizin, këshem sosi. Shqa o kimia... Do t'ju pesi, jo një teze, apo hall. Kjo është kënës. Kësi mësosi, nuk oj lënë me utal. Një kjo lënët, shi bashkoj zhjonat, këtë nuk mësohet një pi shkolla. I mërse, njës bëse, si zinëgjiri patalonat. Ashtë kënë, shumë e vjetër, sa jë zhjonat pa bo buj, bashko ajer një zhjo tjetër pri bashkimit në shqit uj. A, po da. Kjo kimia, ne në mësa, këtë, mas me fut hunën, kë acidi, shi valo, ki kujdes se djekësumen. Kjo është kështë mësotës. Hash, e mi e tëjë. A? E miritoj. Shumë falem zërit. Shumë falem njëtë dyve. Hajtë të shumë sot. Hajtë të shumë sot. Në mësu për mërë. Në mërë që të mësu. Pa, në mësu.